shënuar në muajin prill rënjën më të ulët që prej vitit 2013. Sipas të dhënave që raporton Banka Qendrore, kreditimi në ekonomi për muajin prill ka rënë me 60 milion dollar. Ndërkohë, huat informale janë rritur ndjeshëm si për individët, ashtu dhe për bizneset. Statistikat e fundit japin sinjale pozitive për një gjallërim të konsumimit në vend, çka do të vendosë në lëvizje motorët e ekonomisë. Një sasi prej 24 kg lënd narkotike cannabis sativa është sekuestruar nga policia kufitare në Qafsan, ndërsa janë vënë në pranga tre shtetas të huaj, dy polak dhe një zviceran. Ku vendi i Shqipërisë ka zgjedhur pas ditën e kësaj të shtunë në seancën e dytë të legjislaturës së re, Gramoz Ruçin për kryetarin e kuvendit. Ruçi ka qenë propozimi i vetëm në postin e kryetarit i bërë nga 55 deputetë të grupit parlamentar socialist. AKU ka bllokuar dy kontinuar me mish të importuar nga Brazili, rreth 50 ton mish u bllokua pasi u konstatuan me prezencë salmonel. AKU në njoftimin për mediat ka raportuar se po vinë procedurat për kthimin në origjinë të produktit. Memorandum bashkëpunimi është nënshkruar në zbatim të marrëveshjes së bashkëpunimit në fushën e shëndetësisë, të nënshkruar më datë 25 prill 2014 në Prishtinë nga ministrat përkatës të shëndetësisë në të dy vendet dhe në vijim të takimit i cili Kolegët e Bashkisë së Tiranës për lirimin e hapësirave ka vijuar në njësim 5 në shëmbjen e disa ambienteve të shkollës Kristaqe Rama. Nga Bërzhita ku ka prezantuar administratorin e kësaj njësie, kryetari Velia i tha se do të ketë zero tolerancë ndaj shkelcëve të ligjit. Në murin e shkallëve që të çojnë në katin e dytë të bashkisë Vlorë, aty ku ndodhet dhe zyra e kryetarit prej dy ditësh, është hequr fotoja e shpëtim gjikës. Vetë ku i fundit e denoncojnë në Facebook zhdukjen e fotos së tij. Bashkiaki i Tiranës do të mblidhet për herë të parë të njëjtën që vjen, në datën 13 gusht në orën 11. Bashkiaki i Tiranës ka publikuar edhe rendin e ditës të mbledhjes së parë të këtij këshilli. Të nderuar televizionistë, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në 360 gradë. Janë 242 familje të cilat do të mund të strehojnë në këto pallate të ndërtuara nga Bashkia e Tiranës vite më parë. Në mbledhjen e parë pas asaj të konstituimit, Këshilli Bashkiak miratoi shpërndarjen e banesave sociale me qira në zonën e Shkozës. Vendimarrja e cila kaloi me debat mes këshilltarëve të djathtë dhe kreu të bashkisë Arjo Meliaj, më shumë për çështje teknike, debati u shndërrua në atë politik. Vetëm pak orë pasi parlamenti autorizoi prokurorin për arrestimin e deputetit socialist Armando Prenga, një tjetër deputeti socialistes po i qarku të Lezhës ka dorëzuar mandatin e deputetit. Bëhet fjalë për deputetin Arben Doka, i cili është drejtuar me një letër të hapur grupit të Partisë Socialiste, ku i sqaronte dhe arsyet se pse mori këtë vendim. Presidenti i Republikës Bujar Nishani ka pritur paraditën e kësaj të premte në zyrën e tij ministren e Arsimit dhe Sportit Lindita Nikolla. Në fokus të këtij takimi mes kreu të shtetit dhe ministres ka qenë ligji për arsimin e lartë i kontestuar nga opozita dhe universitetet. Në përfundim të takimit, ministra Nikolla shprehu bindjen se presidenti Bujar Nishani do të dekretojë ligjin për Komisioni i pavarur i kualifikimit ka konfirmuar në detyrë kreun e përkohshëm të akuzës Arta Marku. Sikundër në seancën dëgjimore një ditë më parë, kryeprokuroria e përkohshme Arta Marku nuk ishte pranishme në sallë, por u përfaqësua nga avokatja Lirime Çukaj. Deputeti i Partisë Socialiste Vullnet Sina ju ka bërë thirrje të gjithë deputetëve të kuvendit që të votojnë projekt ligjim për kontrollin shtetëror të transferimeve ndërkombëtare të mallrave ushtarake dhe të artikujve të teknologjive me përdorim të dyfisht. Një aksion tjetër antidroge në Itali, sipas burimeve të policisë, është sekuestruar një sasi e madhe droge dhe janë arrestuar 17 persona. Droga ka një vlerë totale prej 5 milion euro, ndërkohë që bëhet e ditur se grupi kriminal operonte në Bari dhe droga sillej nga Shqipëria. Një grup studentësh kanë protestuar edhe ditën e sotme. Bojkoti i mësimit ka vijuar teksa kanë nxjerrë në korridore bankat edhe kariket. Studentët kanë hyrë në universitet